jemi rikthyer gati për gatimin e radhës. Dezëm pak sobën, që të jemi gati për të përgatitur tani një... Ma thuaj që është kërët e ta? Plëndës. Thuaj me fjallët e tua. Plëndës, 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 plëndës. Si pas stilës tradi do të gatuash? Nuk jam shumë e interesuar për të recetë, po thjesht për e pyes për inercin e shikuesve. Tare të drejtën, tironësit e kanë qefë fort. E di, e di mu e di. Pra me gabzerna, me kokë, me komë, me kur themin e fyjt e komëve, plonësat, dhe gjëja me mire plonësit. Mi të shini, në qëse pastrohet mirë, gatuhet mirë, sigurisht shumë e shishme si. Po, pa tjetër, dhe kryon dhe atë e dija, së diskutohet, ne do kryon pjesën gelatinoze kocka, ashtu e kryon dhe plënci. Ashtu? Po. Thjesht duhet një larje shumë shumë e mirë, unë them largë gëlqeres, largë... Shumë më fiktuar në faktë mbetive. Ujnë zet, ujnë ftot, ujnë zet, ujnë ftot. Është larja më e mirë, është larja më e mirë. Pra në ujtë valuar, jo në ujtë valuar, e merë dhe e pastron. Hiqet shumë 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 kollaj. E kalon ujtë ftot. Pra është një loj blanshërimi, po do t'a them, edhe këtë blanshërimi, sepse është profesioni im, dhe si mësuse, shefave të kuzhinës, më linë që të them, edhe termat e mija të duhur atani. Por nuk është një nga buar, se mësojmë dhe në ndonjë term të ri. E veta në të ftotën. Pra nëse ju e keni këtë veprim, e kryeni këtë veprim, 6 herë ju të shikoni që keni një plëncë super, super, super të pastër. Nëse ne fillojmë dhe i lajmë atë mënyrën, jo tonën tradicionale, ne largojmë pjesët, poret ne i drejtojmë. Pra bëhen ripe, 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 nuk kanë më vlera, do thoni ju ato mbetje të Albana ngelen atje, po pra ndaj pra duhet edhe një pastrim, pra në namer, një dy orë që mirë në namer a i pastrim, i zorve, i plënzve, e, duhen këto, thash, asë një hemos të njërojmë, asë një pjesë baktis, sepse janë të duhura. Gjise si dhe ato që jetojnë, në visat që jetojnë në fshatë, në base edhe po të nga telefonojnë, mu nga të regojnë dhe mënyrë e tyre të pastrimi, duke i qënë se janë në kontakt me baktin, kur theri baktin dhe konsumojnë. Po e di, po, mbaj mund që i vendosnin për disa orë në gëlqere, ke thënë dhe tje, vetëm gëlqere s'kemi patur këtu në studio, se do të kishim pastruar dhe ne me gëlqere. Pas gëlqeres, ajo, duke i qënë se përthithë se duke të gjitha... Po, lahat akoma dhe më kollaj. Që fillojnë edhe bëjnë, si që kanë zajreta, bëjnë edhe punët e tjera. Në i tepse të madhe, i gryen, i gryen, pas taj bëjnë të blasherimin që thotë Albana ujtë në zezë ujtë stotëna. Super, është super, super, dhe kërë e gatuanja të pacën, tavën, dhe tavat kanë format të ndryshme, pacët kanë mënyrat të ndryshme, unë sot e si në një mënyrë, akoma dhe më ndryshe, akoma dhe më ndryshe, po prap, nuk është një tradit që përdoret, atere, plënë si ishte gjë më e lirë. Pra të gjitha të brëndshme dhe baktis ishë gja me lirë, që kushtonin shumë, shumë, shumë pak lekë. Se sa lekë, unë nuk e disë, përse dhe unë kam qënë e vogën në ato vite, por kanë qënë më të lirat. Dhe shpesherë, familje që ishin, e kishin, ishin më te për kalamaj, synonin të menin këtë loj mishi. Tani, unë e kemi mishi 20.000 lekë, kile e kësaj ka vajtë, e disa shkile e plënë si tani. Êshtë rejnëta, është rritur? Po, është 14.000 lekë. 14.000 lekë? 14.000 lekë. Është godja, por pacet më të mira, më të mira, më të mira, bahen me pacen e kokës, kockat, fyjt e këmve, si kurse edhe me plëncin. Më pak e preferuar është plëncin, më pak e preferuar. Unë nuk më njanoj, sepse i duat të gjitha pjesët e baktis. Të besu e shmëris ku e merë, kurse me ndoshta dhe prandaj është. Pa, gjithë shka në themi që duhet jetë halal. Halal. Tani, tek halali, unë e lë, falë në zotë, dhe do të shtoj vajnë. Plëncin, base e kam larë, e kam pastruar, e kam zjerë, dhe e kam zjerë me nëzëtësi të avasht e kam zjerë. Dhe e sa unë të kem, të gjëndjen e duhur që unë të madhe një pirun dhe t'ja u të regoj, ja. Të gjëndje. Pa tjetër... Të pastruar me atë mënyrën që the, blanshërimin. Po, pa tjetër... Të zjerë disa herë. Kam larguar 3 herë ujnë nga plënci. E, plënci, është e dim të qa më banë, s'kemi qa bëjmë tani. Do të shtoj vajnë. Tek vaj derë sa mua të më ngrohet. E di që jam misat që mund të telefonojnë, mund të apin dhe versione, e di që mosha e tyre gëtuan. Êshtë një mënyrë tjetër, sepse duhet me hudra, me dafin. I ke. Po, unë kam shtuar domatë këtu, si kurse kam shtuar edhe verën. Vera është e mirë sepse largon aromën. Nëse ju bëni mëlqit. Edhe nuk e doni atë aromën e mëlqis. Shtabim, shtem qumësht.
shtojmë qumësht. Qumësht i heq aromën. E lëmë në qumësht para gatimit apo gjatë gatimit i shtojmë qumësht? E lëmë që të qëndroj. Pra është lloj marinimi, është lloj marinimi. Këtu, të vendos pak edhe shërbetin unë. Për evanin. Për evanin. Pra kam masën e ujtë, si kur se kam edhe masën e shëgjerit. Dhe sa piqet revania, përgatisim edhe shërbetin. Dhe sa piqet avash. Bëjte një përzgjerje të mirë. Nëse ju doni, mund të shtoni karafil, mund të shtoni lëkurë portokalli, mund të shtoni limoni. Limoni është në fund fare, sepse është... Në e shkop kanele, nëse kemi. Pjesa më e mirë që mua nuk më... nuk në gjitë shërbeti. E lëmë të bëhet avash, avash, avash. Ja të shojmë tani si e përgatisim. E kam 6, 7, 8, 9. Plëndësin e vitit me domate. Do t'i rendis pak produkte sa të bëhet gati qepa, sepse sa po e hodhëm qepën të tigani, si që shikoni, kemi një list me produkte. 1 kg plëndës vitit, kujdesuni për pastrimin e tyre, si që shpjeguam dhe këtu, një lukë gjelle i gjalp, një qep, një hudhër, një gjethe dafin, një gotë verë, një filxhan kafeje vaj, 3-4 domate, pak rozmarin, kryp, piper, isi. Plëndës viti me domate. Kemi shtuar domate, nëse ju keni të tjera alternativa, ide, gëtime që ka dalë shumë e mirë këtë gëtim, jeni të lira dhe të hapra për të shprehur dhe për të na treguar sugjerimin tuaj për gatimin e plëndësit, nëse e gatuani apo jo, nëse e keni në një tradit tjetër, e të tjera, e të tjera. E gatuajmë bashkë tani, kemi ka urdisur pak qepën. Qepën. Nërko, edhe lëkurën e limonit që e së përmëndëm për të krevania. O bën gati Albana. O portokal. Dhe. O limon. Ka që për duhet? Ka që më duhet? Sa të japi atë aromën e veçanë, dhe ku e keni vënë reku, shkojnë në pasi qëri, bizotëron, era e agrumes dhe era e vaniljes. Këtë dy aroma janë. Tashmë, po, dhe një përzgjeri shumë të mirë, dhe një anakatosi shumë të mirë, të lëngu të limonit, se të bënë mirë për duar. Për thonë, ti për thonë. Dhe këqepa, qepën e kam kaluar në blender ose në rende, pra kërkon deri sa qepa të ketë lëngjët e veta të bët si pëlte. Si pëlte. Ja, ja. Pa tjetër, që do të shtoj, kripën e kam lënë në detë, po shkoj të marrë dhe kripën. Mu desh... Kripën e jodizuar. Ja, tu. Plëndësin, nuk e kam zirë në kripë. Pra zirëja e ti është bërë për dy efekte. Para për të zirë për të gatuar dhe dyta për atë pastrimin që thamë. Kështë që e kam marrë atë kohën e vetë në temperaturë. Këtu, le të marrë pak talierë. Hudrat thelpin si që kemi, besoj do t'i grimcojmë në copëzamë të vogla dhe i shtojmë për të... Për të ndirë, ato do të ndihen në gatim, aroma e tyre ndihet, posa qërisht për t'i dhënë edhe për të kamufluar pak pse jo aromën që mund të ketë plëndësi, edhe pse vera ishte produkti cili do t'a luan të këtë funksion, këtë rol. Udrat, shumë mirë, në paqen e zakonshme, në paqen e zakonshme, ne bëjmë vajnë e hudrës. Pra ne bëjmë vajnë e hudrës. Udrat i pas ke zgjedhur vendin dhe qenë nga shumë për mira. Me vajnë e ullirit, me vajnë e ullirit, edhe hudrë, rihen dhe kalohen të gjitha, frullohen. Dhe kemi vajnë e hudrës, gjë që në fund fare, ne jashtojmë paqes. Nuk është ajo lloj e gatimi që unë të kemë vajnë e hudrës. E shtoj, unë di njerës që të pak të një herë në javë, shkojnë dhe hanë paqe, një herë në javë, aty ku bëhet. Ne kemi si edhe variante nga më të ndryshme, pa që në kokës të vichit për shumëll duke të reguar... Të gjitha, të gjitha. Këtë variant nuk e kam si edhe të variant. E shishme dhe shëndetshme. Pra, i kam shtuar hudra goxha. Sepse duhet të mbizotëroj kjo loj shie. Duhet të mbizotëroj kjo loj shie. Do të shtoj... Të një edhe... 2 kubik. Pak gjall. A 3 kubik gjall. Tretë dhe gjalpi, gjithashtu dhe hudrë. Kjo mardhënja shumë e mirë, vaj gjalpë.
Po, pra, duhet ndihmoj njëra tjetrën kam përshtypje, nuk digjet asnjëra. Është bashkëtesa më e mirë e këtyre dy produkteve. Sikundër është një bashkëtesë fort e mirë dhe e neve si konsumator bashkë me produktet cilësore që Konat sill, meqense në ekranin tjetër ju po shihni një prej ambienteve të Konat këtu në Tiranë, për cilësinë, për linjat më të mira dhe prestigjioze që përfaqësojnë me të vërtetë kulinarinë, traditën e gatimit italian. Linjat më të mira janë aty ndaj dhe ne jemi krenar që bashkëpunojmë me Konat për të sjellë recetat. Gjitha produktet që sjellim her pas here edhe gatuajmë, ja dedikojmë vetëm cilësisë siç është Konat. Tani jemi në fazën tjetër të gatimit, kemi shtuar plëndësin. E shtove. Si që shikoni nga zirja, që zirë disa herë, nuk ka aromë. Fare, në momentin që ju bëni këto lloj procesi 2-3 herë, pa tjetër dhe nuk hidhni ujë, nuk largoni ujë nga të nxjerrja 2-3 herë, ju do keni aromë. Këtë bëjë dhe unë kështu se e ke parasysh magjiricën që gatuhet për Pashkën? Ka jemi shqepur, ka ju plëndës brënda, po. Të gjitha të brëndshme të baktisë. A që mirë del me qep të njoma, po, se shpra me marullin. Po, do vi koha dhe do të gatuhem. Marullin është salata e shile, po që dhe ne i themi marull. Pra, kam shtuar, duket dhe dëgjohet, sikur nxehtësia ra, po pa tjetër ra nxehtësia sepse unë shtova plëndësin që është ftohur. Pra dhe më shoj pak temperaturën, uli pak temperaturën e gatimit. Më duhet, pa tjetër më duhet, rozmarina dhe dafina. Sikur se rozmarina dhe dafina bashkë më hudrën, janë tre komponente, aq të mirë, tek paqet, sa që ju e dini shumë mirë dhe s'ka nevojt ja o themu, por unë do t'ja o them. Do t'a shtoj, ose do t'a shuaj më saktësisht me verë. Ok, ta një presim të avulloj edhe alkoholi therës. E largon totalisht aromën. Totalisht e largon aromën. Po, vera po, do shtosh rozmarin, hudrat po, kështu që... Derisa të avulloj alkoholi. Po, sa avullon alkoholin e bëjmë ato servirjen e kekut. Shumë të heqim kekun, E tregojmë edhe njëherë recetën e përgatitjes, sa të zihej të avulloj dhe alkoholi që shtuam nga vera, dhe asgjë më shumë se 2-3 produkte të tjera për t'ja reguluar shijen, domaten edhe rozmarinën. Plëndësi, viçi me domate, regjena ndimon edhe me produkte, t'i lexojmë edhe njëherë, kemi marrë 1 kg plëndës viçi, një lukë gjelle gjalp, një qep, një hudhër. Një hudhër, flasim për një kokë hudhre, kur ne përdorëm pak më tepër se gjysmë e saj, një gjethe dafin, një gotë verë, një filxhan kafeje, vaj, 3-4 domate të prera në kubik, rozmarin, krip, piper, i zi. Dhe, teksa vazhdojmë procesi i përgatitjes dhe i avullimit alkoholit dhe i zjerjes së plëndësit, ndihmojmë pak për kekun. Unë e them ta lëm të çlodhet, të pushoj pak përpara sa të servim, se është e nxehtë ende. E lëm që të pushoj dhe të kulloj, madje këtu ta kishim lënë siç ishte. Lëre kështu siç ishte. Po sepse do që të ngjeshë. Është shumë nxehtë dhe ajo është e butë për ta prerë tani. Thellësia është goxha. Pra derisa të ftohet dhe të mpikset. Dhe të mpikset sepse perimet duan kohë që të jemi njëra tjetër. E pam që është e gatuar edhe ka lënë këtu te plëndsi. Ama se kam me plëndsin e kam. Avulloj alkoli dhe shtojmë tani besoj domatet. Në moment që keni dy gatime, dhe faktikisht është pak gabim që fura nuk hapet kur unë kam kekun apo... Sepse ndalon procesin e fryrjes. Do thoni ju i keshtuar Albana edhe plurin pjekës edhe sodën, por e ndalon. Me gjitha të, unë do t'a kaloj në shërbet, gjë që këshu sërisht do marri volum sërisht. Sho... Ja, derisa unë të kem këtë gjëndjen e tilë. Derisa unë të kem këtë gjëndjen e tilë. Do të shtoj. Nga qepa tani aty është trashur lëngu pak, po, bëmë kremos. Po, do të shtoj domaten. Jo salcen, po domaten e kam vendosur. Shumë mirë, është. Themi domate dhe nashkon mëndja që është gatim vere. Por, plëncin në verë,
është pak i vështirë për të përdorë pra paqet në verë. Janë gjithmonë kërkojnë nga vjeshta. Sepse konsumohen po, të ndjeta. Po, janë që kanë kalori. Po, edhe kalori. Prandaj, kam vendosur domaten për të dhënë të shihet pak më ndryshe. Patjetër që unë do të rrez gjalp, ta shtoj në fund fare. Do të vendos. Ta fillim. Jo që në fillim, po nga mesi i gatimit. Një deg rozmarin. Një deg rozmarin të tillë. Që kryesisht e kemi thënë, e përdorim në gatimet e mishit, por edhe si çaj, shumë i shëndetshëm. Kaq, më duhet, do të shtoj pak më pas ujin, Niki, të lutem, e pak ujë, derisa të bëhet avash-avash, por unë e kam të gatuar, ë? Unë e kam të gatuar plancin. Në fund fare, shtojmë piper dhe shihet që ne duam. E lëm të zihej avash-avash-avash-avash-avash. Dhe kam të rezultat, bëj një largim të produkteve që unë kam këtu. Dhe ne jemi drejt minutave të fundit për gatimin e sotëm, do të cilim edhe revanin, kemi gatuar tre receta dhe ditën e sotme, sigurisht që ju për të rikthyer atyre bashkë me mënyrën e përgatitjes dhe produkte, do të klikoni në kanalin tonë në YouTube, në Reze Dielli. Aty do të postojmë pas pak të gjitha recetat njëra pas tjetrës, si pas radhës dhe sigurisht foton e servirjes, e përfunduar të gatimit. Tani, shërbeti është gati, sepse nuk i duhet më te për kohë të qëndroj, kështu që ne kemi këtë raporti njëra eftot tjetra, ose e vakët tjetra e nxehtës apo sjell nga furra. Provojmë nëse revania është pjekur dhe nëse po, e shërbetosim. Në të kundër, eftohim në një tas tjetër. Duhet aftoh, pa duke marrë një enë qelqi, ose në të kundër tënë, marrim një tas të madh shumë, e vendosim si që kemi këtë mas, dhe kemi ftohjen e duhur. Ja, ja, tasova tasim. Po, po, pa tjetër që po, këtu, unë do të shtoj pakës gjalp. Ja, shtojmë në fund gatimit me plëndës. Po, provoj dhe njerë, po e sjell këtu revanin, të shohim në që faze kemi, sa minutat të tjera mundi duhen. Ne dornim të shfrytëzonim pak minutat që kishim për t'ja u treguar të përfunduara, por që gjithsesi ideja u krijua, mënyra edhe procesi i gatimit u kuptua dhe kjo është më e rëndësishme për ne, sesa pjesa tjetër kur ju mund t'i shihni patjetër dhe në YouTube, në kanalin tonë në YouTube, të gjitha recetat të përfunduara. Gjalpin e tretur, si që kemi, o, do t'a kalojmë të gjithën në... Ja. Okej. Dhe është tamam ajo era që është karakteristike. Dhe tek era karakteristike. Tani besoj se kjo kalkuluar. Besoj se po. Shikeni se sa i plot edhe me ngjyra dhe i shishëm dhe me aromë të mirë që vjen keku. Vazhdoni të na ndiqni, do të jemi pas pak për të folur, për ato që ka ne diskutojmë herë pasere me njëri tjetrin, me njëra tjetrën, se sa e rëndësishme është okej të marim informacionin e duhur dhe të kontrollojmë përmes analizave të gjakut, se në zhvlera i kemi mineralet, vitaminat e trupit tonë. Kur flasim për vitaminën D, nutricionisti Altin Joka kanë sjell një tezë të cilën do të ndaj me ne dhe e falenderoj shumë praktikisht që ftesës time ju përgjigj pozitivisht për të ndarë këto studime të jashtëzakonshme që lidhen pikërisht me vitaminën D, përsa i takon faktit që ai e quan mashtrim edhe mit suplementit e vitaminës D3. E në fakt, e njëri tjetërin kemi patur eksperienca, apo jo nëse nuk e di nëse të ka ndodhur që ke përdorë vazhdimisht suplement, por rezultati ka qenë i njëjtë analizës. Analiza tregon që nuk është të rritur, po pse jo, ka raste të tjera ku me konsumimin e vitaminës D3, pa dyshim, vlerat janë shtuar, por ato nuk kanë qëndruar në trup për shumë ko. Për sëri, vlerat kanë rënë, analizat kanë treguar të kundërtën. Atëherë, çfarë fshihet pas këtyre dilemave, këtyre konkluzioneve që secili ka eksperiencat të ndryshme tek trupi i tij, do të zbulojmë përmes ti në këtë intervistë se cila është e vërteta e vitaminës D3. Pas pak, do të keni edhe përgjigjet e pyetjeve që na keni dërguar në numrin tonë
që kemi shpalur në, në ekran të mërkurën e arshme, janë dikute, do mundohemi dikute 10 mesaje të japim përgjigje sot, si pas kohës. Kështu që na ndiqni pas pak në rezidili. Të lumshin duart, që vini nesër në gati. Pas pak bashkë.